rezultati u arrit në kushtet më të vështira, më të jashtëzakonshme në 30 vjet. Mbasi Partia Demokratike u përball në këto zgjedhje, në Shkodër dhe kudo, jo vetëm me kreun e Meduzës, një armik i egër i vullnetit të lirë të shqiptarve, por edhe me patericën e tij, me shtojcën e tij, Lulzim Bravën, i cili sot është demokrati i vetëm në Shqipëri që ndjehet se nuk humbet dhe nuk ka humbur. Pra, i ka dhënë një zgjidhje përfundimtare problemit duke shpallur çdo humbje në mos fitore të paktën një humbje. Këto zgjedhje janë kushtrimi më i fuqishëm për çdo demokrate dhe demokrat në Shqipëri që të bashkohemi popullisht opozitar votoj masivisht opozitën e vërtet, të bashkohemi që të gjithë rreth partisë demokratike të rithemeluar dhe të vazhdojmë që fitoren e Shkodrës ta shtrim në mbar Shqipërinë.